Kuvendi i Shqipërisë është i detyruar të presi do ta quaj opinionin përfundimtar zyrtar të Komisionit të Venecias dhe pastaj mos harroni që procedura parlamentare parashikon edhe disa afate. Nuk ka të bëjë kjo me çështje të brendshme në Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike ka grupin e saj parlamentar i cili funksionon pak në aspektin institucional të kuvendit në mënyrë shumë institucionale në marrëdhënien me shumicën parlamentare. Të këndvështrim, unë mendoj që ajo që buron nga strategjia kundër korrupsionit e publikuar nga presidenti Biden është një vijim i vendimeve të mëparshme të marra nga administrata Biden-Harris për të goditur qoftë përfaqësues të politikës të lidhur me korrupsionin.